Çështja e arrestimit i shkreu të autoritetit rrugor Dashamir Xhika, akuzuar për abuzime në ndërtimin e rrugës Tiranë-Elbasan, shkon në gjykatën e lartë. Avokatët e ish zyrtarit të rrugëve kanë dorëzuar rekursin kur kërkojnë ndryshimin e masës së sigurisë, arrest me burg marrë nga gjykata e shkallës së parë për krimet e rënda në 4 shkurt dhe konfirmuar nga apeli në 27 shkurt. Mbrojtësit e Xhikës thonë se provat e prokurorisë nuk janë të mjaftueshme për ta mbajtur në qeli. Sipas tyre, Xhika ka marrë detyrën 3 vite pasi ishte në shkruar marrëveshja për ndërtimin e autostradës. Nuk ka asnjë mundësi të prish provat apo të ndikojë tek dëshmitarët. Lirinë në gjykatën e lartë kërkojnë edhe dy zhvartësit e Xhikës, Aksel Qurduka dhe Alben Salite. Këta akuzojnë nga Prokuroria e Krimeve të Rënda për korrupsion dhe shpërdorim detyre. Në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë shkaktuar buxhetit të shtetit një dëm prej 37 milion dollarësh. Këto para janë përfituar më pas në mënyrë të paligjshme nga këta persona dhe të tjerë, të cilët po hetohen për akuzën e korrupsionit. Sipas prokurorisë, këta ish zyrtar kanë bërë amendime dhe ndryshime në kontrata, duke sjellë si pasojë shtyrjen e afateve të punimeve. Për këtë çështje janë pyetur në prokurori edhe dy ish ministrat e transportit, Edmonda Gjinastu dhe Sokol Dervishaj.